أشهد أن محمد رسول الله. Falenderojmë të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta. Ashtu siç meriton ai të falenderohet, o Zoti ynë, ty të lutemi na fal edhe na mëshiro, ti je më i madhi falës. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na udhëzo, për tek më e mira, për tek më e drejta, në dorën tënde është udhëzimi. O Zot, ynë, ty të lutemi, o Allah, na fal nga mirësitë dhe begatitë e tua të panumërta dhe të pakufizuara në këtë jetë dhe në jetën tjetër, ti je dhuruesi dhe falësi i begative. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i vërtet. Allahu xhelleshanuhu krijuesi i gjithçkaje. Siç edhe dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut, o Zot, dërgoj atij salavatet edhe selamet tona si më i miri dhe më i zgjedhur i profet, si më i miri njeri, ati o Zot, familjes ti, shokve ti, dhe o Zot, fali dhe mshiroj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit, amin. I madhi Zot në Kur'anin famlart qartë azje tha: kuntum khajra ummetin ukhrijet linnas. Ju ishit dhe jeni ummeti, jeni populli më i mirë i cili ka dal nga njerëzit. Ju jeni populli më i zgjedhur dhe populli më i mirë i cili ka dal nga njerëzit, sepse keni disa cilësi të cilat ju a përmendi i madhi Zot në Kur'anin famlart: të murune bil marufi wa të nheune anil munkeri wa të minune billah. Juve besoni Allah unë gjeleshanuhu dhe ftoni njerëzit për të ke mira dhe nëzisni ata që të largohen nga e keqa. E deri sa ti keni këto cilësi, jeni populli më i zgjedhur dhe populli më i mirë dhe më i dashur tek Allahu xhelleshanuhu. Që të ftosh në besimin e Zotit, që të ftosh njerëzit që të besojnë Allahu xhelleshanuhu është puna më e mirë, është puna më e dashur, është puna më me shpërblim tek Zoti. E si të mos jenë njerëzit më të mirë kur ato ftojnë për tek më e mira dhe i nxisin njerëzit dhe i ftojnë ato që të largohen për nga e keqja. Sa e sa raste në Kur'anin famlar dhe në hadithet e profetit alayhi salatu wassalam na tregohet nëse mëkati i individit nuk rëndon vetëm individin. Gabimi i individit mundet që të rëndojë edhe kolektivin dhe të penalizojë të gjithë popullin ose të gjithë komunitetin. Siç tregohet në hadith, në kohën e Musait alayhi salam, profeti i Zotit Musa, ndodh një thatësirë e madhe dhe njerëzit vinë në një ditë sikleti dhe në një vështirësi shumë të madhe prej thatësirës dhe i thonë Musës alayhi salam: o Musa, është tha toka, është tha qielli dhe nuk ka ujë, po vdesin kafshët, po thahen bimët, e përëndohet shumë edhe gjendja jonë, kërkoj Allahu xhelashanu mëshirë për ne që të zbresi shion. E Musa alayhi salam i flet dhe i lutet Allahu xhelleshanu dhe i thot: o Zoti im, mëshiroje popullin tim. I thot Allahu xhelle xhelalu: o Musa, në mesin tuaj bashkë me ju është një person që për shumë vite me radh i bën mëkat Allahu xhelleshanu dhe nuk trembet as pak. I bën mëkat Allahu xhelleshanu dhe nuk ka turp nga shikimi i Zotit. Për shumë vite me radh a i si kur sfidon Allahun xhelleshanu me veprën e ti, e unë thot nuk e zbres shiun deri sa i dali nga mesi juaj. Atëherë thot mblidhe popullin tënd dhe bëj i thirrje atij personi që dali nga mesi juaj dhe mos penalizohen të gjithë populli ju, o Musa. I thot: o Zot, po populli im është 100 cam i vet. I thot: ti flit se ne e përcjellim fjalën tënde me lejen Allahu xhelleshanu. E mbledh Musa alayhi salam popullin e tij dhe të gjithë ulen dhe Musa alayhi salam flet dhe këshillon dhe ndërmjet fjalës tij thot: midis nesh është një person që për shumë vite me radhë, dekada të tëra, ai
i paraqitet Allahu Xheleshanu me mëkate dhe nuk trembet as pak nga shikimi i Zotit dhe nuk ka turp. Prandaj ky është sebebi që neve nuk na zbret shiu. I bëjmë thirrje që dali midis nesh nga mesi jon dhe mos penalizohen tjerët, pra dhe mos i zbresi dënimi tjerëve, mos mbahen pengë dhe tjerët, mos pengohet mirësia e Allahu Xheleshanu ndaj gjithë popullit. Në këtë moment, siç tregohet në hadith, ky person e kuptoi që fjala ishte për te. E ktheu kokën majtas edhe djathtas, edhe pas e mos dikush do të ngrihet edhe do të lëvizi. Kur e pa që nuk lëvizi as kush, u bindë edhe më tepër se fjala ishte për te. Ashtu siç ishte i ulur midis këmbëve ti, fut kokën dhe fillon të lotoi edhe të qaj, o Zot i madh, thot: nëse do të dalë unë këtë moment, do të turprohen për para gjithë krijesave. O Allah, më mbulove, thot, o Allah, për kaq kohë, të lutem o Zot, unë të kërkoj falje, ma fatizove, unë të kërkoj falje, dhe unë pendohem të këti me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër, sa i vogël pas kam qenë, sa i keq pas kam qenë, që unë që kam bërë sebeb që mirësia të pengohet për gjithë popullin tim, dhe me gjithë shpirt i pendohet Allahu Xheleshanu. Në atë moment, si që ishte duke fol Musa a.s. fillon shiu, mbushet qieli me re dhe fillon dë bjeri shiu, çuditen dhe gjithë, habitet edhe Musa a.s. dhe i thërret Allahu Xheleshanu dhe i lutet dhe i thot, o Zot, thot, nuk doli askush nga mesi jon, me gjitha të shiu ra, edhe bereqeti ytë vazhdoj. I thot, o Musa, thot, a i person mu pendua mua, po kush ishte ky, o Zot i madhë, që me këtë pendim në e hapi prap mirësin. I thot, o Musa, thot, nuk e kam të regu, thot, atë person kur ishte më katar, e së mund të të regoj unë atë person kur a i është pra njeri i cili mu pendua mua dhe u bë njeri i hishëm dhe njeri i ndershëm. Vlezërt nderuar, këtu të regohet vlera e toubes edhe vlera e istikfarit dhe kërkimi i faljes prej Allahu Xheleshanuhu. Gjithë se cili prej nesh duhet i kërkoj falje Zotit, që të na falin e mëkatet që kanë kalu dhe të na ruaj nga ato që vinë. Dhe gjithashtu të regohet qartë azi se mundet një gabim i dikujt prej nesh të penalizoj dhe gjithë komunitetin ose gjithë bashkësin Zotit na ruaj. A nuk e keni parë ju në Kuranin famlart se si Allahu Xheleshanuhu të regon edhe thot: was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr. Pyeti ata për fshatin ose për qytetin ose për qytezën që jetonte në anë të detit. Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shurra wa yawma la ya'tihim la yasbi wa yawma la wa yawma la yasbitun la ta'tihim. Pyeti o Muhammed për ata fshatin që ishte buzdetit dhe që i sprovoi Allahu Xheleshanu me ditën e shtunë, kur ata ishin të ndaluar pra që mos gjuanin ditën e shtunë, mos bënin gjueti i peshku, mos peshkonin. E ato thot u sprovun, thot, edhe ran në mëkat. Vllai im, kush ishte historia e këtij fshati dhe këtyre njerëzve që banonin këtë fshat buzdetit, që e përmendi Allahu Xheleshanu dhe e la emrin e tyre pran Kuranin famlar si shembull shumë të madh. Imagjino, profeti alayhi salatu wasalam thot: Allahu Xheleshanu krijoi qejt edhe tokën, krijoi gjithsinë, krijoi në 7 ditë, e krijoi në 6 ditë dhe ditën e 7 dhe ditën e 7 Allahu Xhelaluhu, jo siç thon krishterët, u lodh edhe bëri pushim. Zot na ruaj. Se ne nuk kemi nevojë për një Zot i cili lodhet, për një Zot i cili ka nevojë të pushoj. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. I lartësuar është Allahu Xheleshanu nga tmetat që i mveshin. Në e krijoi Allahu Xheleshanu gjithçka dhe ditën e 7, pra ditën e Xhuma, e vuri ditën e javës për ne, e vuri ditën e pushimit për ne dhe ditën e Begat, pra ditën më të mirë dhe më të bukur të javës, Bajramin e javës e ka vënë Allahu Xheleshanu. Jo për vetëm për muslimanët, po për të gjithë njerëzit që kanë qenë edhe më parë. E thot profeti alayhi salatu wasalam, hebrejt thot e lëvizën, thot, devijuan nga e premtja, e kaluan pra ditën e tyre të shtunën. Ndërsa të krishterët thot nga e premtja ka lunë të dielën. E Allahu Xheleshanu këta njerëz që e bën këtë devimi sprovoj.
Me që këta e bon devijimin, Allahu Gjeleshanuhu ja bërë isprov që ditën e shtun nuk duhet punonin as pak. Ndërkoj që neve e kemi dit në cilën edhe mund punojmë, si thot Zotin Kuranin famlart. Thot qartë azia e juhe ledhina amanu, idha nudje li salati mi jaumil gjumuati, fesau ila dhikrilla ju adherul bejë. O ju që keni besuar, që besoni Allahun edhe ditën e gjykimit, kur të thiret namazi për ditën e xhuma, pra për faljen e xhumas, atëherë thot, juve thot, leni thot tregtinë dhe punët e juja dhe shkoni për të falë, pra për të përmend Allahun xheleshanu për të falë namazin. E mbasi të mbaroi namazi, atëherë shpërndahuni prapë në tokë dhe kërkoni prej mirësive të Allahut xheleshanu. Imagjino edhe para namazit mund të punosh, edhe mbas namazit mund të punosh. Ndërsa këta njerëz u sprovun ditën e shtunë me që e devijun, pra ligjin e Allahut, Allahu Xheleshanu ja bëri që e keni të ndalume me punu ditën e shtunë, qoftë edhe me ndezjarin në përvatrat e juja, asgjë me punu, asgjë, e kishin ndalume. Këndë dhali, këndë bluhun, bimakanu, jefsukun, thot Allahu Xheleshanu, neve thot i sprovojmë thot për shkak të devijimeve dhe për shkak të prishjes së tyre të ligjeve të Zotit dhe rregullave të Allahut Xheleshanu. Dhe për çudi i kishë sprovu Allahu Xheleshanu sikur e kishë mësu peshku që ditën e shtun nuk gjujnë, është ndaluar me gjuetia, dhe ditën e shtun vite aty afër mbreg plot, ndërsa ditë të tjera kishte gjueti po më pak. Atëherë dikush çfarë bëri? Mendoj me hile, po kujt për i bote hile, për i bote hile Allahu Xheleshanu, Zotin Arujt. Dikush mendoj edhe tha, do t'i hedhë rjetat ditën e premte, do t'i lej gjithë ditën e shtunë aty në det, dhe pastaj unë nuk do gjujtë shtunën, do t'i ngrejt djelen. Pra gjasme nuk do gjujtë e ditën e shtunë, kjo nuk do peshkot e fare ditën e shtunë, do i hudhët premte dhe do i ngrejt e djelen, se nuk kom peshku fare ditën e shtunë. Vlajim, këto janë hile që nuk duhet njeriu me i bë as me krijesat, jo më me Allahun Xheleshanuhu. Ka ndodhur përpara, tregonin këtu në vendin tonë, më kanë treguar më të vjetrit, kur shkote një tregtar me nda zekatin, e kishte bë gati zekatin, pra 1/40 e pasurisë, 2.5%, e kishte fut me i kanaçe, pra të vogël ose me i kove, kishte fut ato florit që i kishte nda nga pasuria, dhe përsipër e kishte mulu me misër, e mulote me misër, me drith, dhe për gjithë natën shkote te fukaraj dhe i thote, kam një kovë këtu, thote që është zekati im, dhe u dukte sigurisht e misër. Unë du me ta falë ty zekatin tim, si thua, ma shet mu për dy napalona, ta falë unë ty zekatin, pasaj ma shit ti mu. Dhe fukaraj nuk e dite se qa kishte mrena. Në qofë se pranote ky me jablen fukarajt me dy napalona, florini do me thonë, me dy flori, me dy moneda, atëherë ja merrte prap mrapsh. Nëse s'pranonte, shkote gjete i fukara tjetër derisa të pranonte. E i bote hile Allahu Xheleshanu, sepse kishte mçef, i vite keq, edhe ju shtrëngote zemra me nda zekatin e pasurisë. Se robi bëhet i ngushtë dhe bëhet zemërgur aty ku nuk duhet. Nëse ke i gjysmë kove me flori për ta shpërndarë, ke edhe 39 të tilla në shtëpi që ti ka bërë risk Allahu Xheleshanu, se kjo është 1/40 pasurisë. Po kur fillo robi ngushtohet edhe të i bo hile dhe Allahu Xheleshanu, më sprit gjë tjetër vetëm se dënimin Zotin Arujt. Vllai im, atëherë ç'a boni? Ky që e ngriti rrjetën ditën e diel, shkoi me pjek peshkun ke shtëpia që dielën mjes paradite. Dhe u çuditën komshit se nin erën e peshkut dhe than, ç'ne ky peshk kaq i bollshëm ditën e diel, akoma pa filluar gjuetia. Atëherë e kuptuan që diçka ka, kur i tregoi kshu kanë vepru, u tremën. Than tashi do bi dënimi Allahut mbi këtë familje. Prit ditën e parë, prit ditën e dytë, prit i javë, prit dy javë, prit tre javë, i vazhdote stilin, vazhdote hilen e vetë, e dënimi Allahut nuk bite. Atëherë than s'pas ka dënim për këtë punë, se pritshin që ta dënote Allahu Xheleshanu në vend. E sa gjunofe bëjmë neve Zotin Arujt, sikur të zbriste dënimin vend për çdo gjunof, imagjino ç'a dënonte me neve Zotin Arujt. Po elhamdulillah, Allahu afatizon që neve të kërkojmë falje dhe të kthehemi prapë. E ti thirrasim mendjes. Atëherë filloi edhe i familja dhe u hap në mas kjo punë, bëshin këtë hile. Kështu i sprovoi Allahu Xheleshanu këto. Në këtë moment ndahen njerëzit në tre grupe. Një grup ishin këto që e bëshin këtë punë, që e bëshin mëkatin edhe gjunofin, edhe kundështoshin Allahun dhe i boshin hile Zotit, Allahun afal. Më mirë me thonë jam i dobët,
nuk kam mundësi me boj gjo, se sa me i bo hile Allahu Xheleshanu. Më mirë me thonë, o Zot më falë, nuk kam fuqi me bo, ose nuk kam fuqi me forcë që ta lej gjinofin ose ta lej mëkatin, se sa me bo hile me mëkat Zotin arrujt. Qim përre, kjo është hipokrizi, edhe kjo është hile shumë e ullët, mashtrim. Je duke mashtru Allahun kur nuk nodh, asi herë, vetëm se vetën ta të mashtro. Atëherë, qëfar ndodh? Këto ishin grupi që boshin gjunofin edhe kishin fitu hidrimin e Allahu Xheleshanu. Ndërsa një grup tjetër ishin këshiluesit që i thonin, kini frikë Zotin, po shikoni mos e boni këtë vepër, po do ju dënoj Allahu Xheleshanu, po e vazhdu të kështu, po ktheoni Zotit me pendim dhe hiqni dorë, se Zoti e ka ndalu këtë punë, boni palë me Allahun dhe jo me shejtanin, mos ju rrej një fitimi vogël, se po do të Allahu Xheleshanu e hapë të rizkun, po kjo është sprovë prej Allahu, të hapë të rizkun edhe gjithë javën, po a nuk e shifni që po ju sprovo Zotit, mos ju rrej juve, mos ju gënjej një fitim momental, se në qofë se do boni prej atyre që hidrohet Zotit me juve, edhe vazhdonin me këshillat e tyre. Dhe një palë e tretë, e cila futej ndërmjet dhe i thosht e këshilluzve, lime ta idhune, e kaumen illahu, muhliku hume, muadhibu hume, adhaben shedida. Shmereni me këta, pse i këshilloni këta? Po çdoni më, leni më shifni punën e ju, ja ka bos Zoti marr. Bos u përzini me këtë punë. Shifni ju vetë, kurse ju vetë, ju shifni punën e ju, kurse ju shifni punën e ju. Gjasmë sikur balancoheshin edhe ekuilibroheshin. Këshilluesit i thon, "Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yantahun." Neve bëjmë për hatër të Allahu Xheleshanu dhe që të jemi të justifikum të Zotit, se nuk mund ta shohim të keqen edhe të rrim pa fol, pa ja thoni fjalë, pa këshillu. Edhe kjo është edhe morali edhe mësimi i historisë. Në qofë se ke mundësi, e shef tjetrin që nuk beson Zotin, qofë se e shef tjetrin që beson besimet e kota, qofë se e shef tjetrin pra që është i devijum dhe ka veset mdhaja, o vllajim, thuja i fjalë, mere për dore këshiloje me lejnë Allahu Xheleshanu, për justifikim për para Allahu Xheleshanu, dhe mbasa ato kthejnë dhe lejnë këtë vepër. E kur vjen dënimi Allahu Xheleshanu, Zoti thot që këto palën mëkatare i dënoj, pasi ngulshin këmbë edhe fillun duke shpërfill Allahun Xheleshanu dhe besimin, dhe filloi t'i pëlqejte mëkati dhe u mburrshin me mëkatin që bënin, ndërsa të tjerët i ruajti Zoti, i nxorri nga veni pra dhe i ruajti nga dënimi ata që ishin këshillues. Thot dikush nga sahabët që komenton këto ajete, thot dy grupe i përmendi Allahu Xheleshanu për fundimin e tyre. Ndërsa grupi ndërmjetëm që bëshin sikur mashin ekuilibrat nuk i përmendin Zoti, por se thot ka shumë mundësi dhe nuk ka diskutim, thot që ato janë futur në dënim bashkë me ato cilët e bëshin veprën Zoti na ruajt, Allahu na falt dhe na mëshiroft. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Vllai im, nëse do t'i flasësh dikujt për fenë Allahu Xheleshanu, dhe kjo është siç kemi thënë është detyrë për gjithë secilin prej nesh, me aq sa ka mundësi dhe me aq sa din. Dhe me aq sa din t'i japi argumente dhe të sqaroj. Qofse do me i fol dikujt, foli në formën më të mirë. Foli në gjuhën më të bukur, siç thot Allahu Xheleshanu, thirr edhe fto për në rrugën edhe për mbesimin e Zotit, bil hikmeti wal mau'izati al hasana, me urtësi, me dije dhe me fjalë të bukur, të mençur dhe të ëmbël. E nëse do ta vazhdosh këtë punë, do të të shpërblej Allahu Xheleshanu me sa të kesh mundësi, pa u bëj bezdis edhe pa u bë pra njeri i cili nuk di me ftu, që në vend se me rregullu punë, më tepër prish, që në vend se me ftu tjetrin, më tepër e largo. Vllai im, ki kujdes edhe bëu ftues, dhe bëu ftues për në të mirën, dhe jo largues për nga e mira, me veprat e tuja, me fjalët e tuja, edhe me dëgjith pra ato që burojnë për teje Zotin arrujt. E mira vlerësohet nga dëgjith njerëzit, kemi udhëtu në dëgjith botën kudo që kemi shku, njerëzit flasin fjalë të ndryshme, janë ngjyra të ndryshme, janë kultura dhe racat ndryshme, janë mosha të ndryshme, por se busqeshjen gjithë se cili prej tyre e mirë kupton dhe e pëlqen. Busqeshjen çdo kush pa ja kuptu gjuhën tjetrit, me i busqeshje ke komuniku me te dhe ke përcjell një mesazh të mirë. Ndërkohë që profeti jon, profeti i mëshirës dhe i mirësis, na thot ne që busqeshja në ftyrën e vllajt tënd është sadaka. Na e ka mësu neve profeti alayhi salatu wassalam, dhe na e mësoi edhe Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlart, kur i thot Muhamedit alayhi salatu wassalam, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fabima rahmatin min Allahi lin
لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لم فض من حولك. Desh Allahu Xheleshanu dhe ishte mshirë prej Zotit që ti ishe i butë me sahabët, me shokët e tu, e sigur ti ishte i ashpër, e sigur ti ishe ti i vrazhd, atëherë do të largoheshin prej teje o Muhammed. Mos i harro këto urtësi dhe këto mirësi, sepse do të duhen ty, jo vetëm tek ftesa për në rrugën e Allahu Xheleshanu për në besimin e Zotit, por në çdo lloj pune tjetër, tregoj i mirë, i butë, i mençur dhe me fjalë të ëmbël dhe do të t'japi sukses Allahu Xheleshanu. Ne kemi për detyrë që vetëm t'i përcjellim njerëzve të vërtetën dhe t'i flasim dhe t'ja komunikojmë, ndërsa suksesi dhe rezultati është në dorën e Allahut Xheleshanuhu. Ma ala rasuli illa al balagh. Kur profetët e Allahut Xheleshanuhu i dërgoi Zoti, i tha, profeti ose i dërguari i Zotit ka për detyr vetëm përcjelljen, ndërsa në jetë tjetër fa inna ma alayka al balagh wa alayna al hisab. Ti o Muhammed ke për detyrë vetëm të përcjellësh dhe të komunikosh, ndërsa hesapin dhe llogarinë bëjmë neve, thot Allahu Xheleshanuhu. Ndërsa në ajeti tjetër thot ja e juher resulu belligh ma unzile ilej, o i dërguar, përcjellë dhe komunikoj atë që të është shpallur dhe të ka zbritur ty prej Allahu Xheleshanuhu. E sa ajete, e sa hadithe, vllai im, përcjellë me formën më të mirë, me formën më të bukur fjalën e Allahu Xheleshanuhu, se ke në dorë mallin më të mirë që është në treg. Malin më të bukur dhe më të vyer. Ama në qoftë se çalon reklama edhe paraqitja dhe ekspozimi nga ana jote, kjo nuk është faji i fesë Allahut Xheleshanu, kjo është faji jot, Zoti na ruaj. Gjithashtu neve profeti alayhi salatu selam me shembujt e tij dhe Allahu i lartësuar në Kur'anin famlart na tregoi se ne duhet jemi të mirësjellshëm me këdo, jo vetëm me besimtarët, edhe me ata cilët janë jashtë rrethit islamit, e çudi për ata cilët janë të vrazhdë dhe janë të ashpër me besimtarët dhe të butë me ata cilët janë jashtë rrethit islamit, Zoti na ruajt. Profeti alayhi salatu selam, siç tregohet në hadithe të vërteta, kur ka vdekur profeti alayhi salatu wassalam, ka shumë hadithe, ka pasur borx, ka pasur peng, një mburoj tek një hebre, tek një çifut, e kishte lënë peng pra sepse kishte marr diçka prej tij, hua, e kishte kopshi, e kishte fqinj. Imagjinoj dërgumi Allahut, kishte marrëdhënie pra edhe me njerëzit e feve tjera, jepte dhe merrte. O vllajim, a nuk kishte profeti alayhi salatu wassalam aty në Medinë Ebu Bekrin dhe Omerin që ti merrte borxh diçka, e s'kishte nevojë me i ul dorën ose me i shtri dorën atit? Po e kishte fqinj, çfarë problemi ka? Nëse do të jetë pra njëri i mirë i cili nuk lufton fentate, i cili nuk të shan dhe të ofendon fentate, Allahu Xheleshanu nuk të ndalon ty që ti mirësillesh dhe ti jesh i drejtë dhe ti jesh pra njëri i komunikushëm dhe me edukat me të, absolutisht, madje dhe ti bësh mirë ati me lejen e Allahu Xheleshanu. Dhe fundit që desha të them për sot është që ne jemi të ndryshëm, kemi formimet ndryshme, vim nga prejardjet ndryshme, nga rrethet ndryshme, jemi me pozitat ndryshme. Dikush ka shumë pasuri, dikush ka më pak, ky nuk është kriter. Dikush ka më shumë dije, dikush ka më pak. Dikush ka një profesion, dikush ka një profesion tjetër. Por se vëllezërt nderuar, gjithë se cili prej nesh mundet që me qenë njëri i afërt dhe i dashur i Allahut. Nuk është e thonë që t'jesh hoxh ose t'jesh dietari i islamit që pa tjetër pra që t'jesh i dashur i Allahut. Edhe një njëri i thjesht aty ku puno, aty ku e ushtron ai aktivitetin e tij dhe ku fiton bukën e gojës, aty ku jeton, mundet që të jetë njëri i afërt shumë me Allahun Xheleshanu, siç janë edhe njerëzit e dashur ti, pra siç janë edhe njerëzit e zgjedhur të Allahut Xheleshanu. Unë do t'ju tregoj një shembull që e tregojnë dietarët e islamit me Imam Ahmedin, dietarin e dijshëm dhe të ndritshëm të islamit, Zoti e mëshiroft. Imam Ahmedi në një nga udhëtimet e tij arrin në një qytet islame dhe nata e zënë që të fali jacin në xhami, e fal namazin e darkës në xhami. Dhe mbasi e fal namazin e darkës, Imam Ahmedi, dietari dhe kollozi i dijes, qëndron në xhami. Dhe duke qëndruar në xhami, kishte ngel pra, nuk kishte se ku me bujt edhe ku me nejt. Ai vetëm i çik po ti thotë dikujt që jam filani, dietari i islamit, ju hapshin dyret edhe ju hapshin pra të gjitha vatrat atij, se ishte njëri i njohur e kishin ëndër njerëzit ta takonin. E kishin knajsi të madhe që t'i shërbenin, me gjithate modestia, me gjithate i ishte thjeshtësia e këti dietarit madhë, dhe që ndronë në xhami.
Duke qëndru në xhamin mbas i largohen gjithë njerëzit, i vjen roja xhamis dhe vrasht dhe ashpër i flet dhe i thot: "Ç'bën këtu ti? Çau mër dil për jashtë, se është ndalu me ka rregull xhamia. Çau se do mbyllet xhamia." Pa e ditë se kujt po i fliste. Atëherë ngrihet edhe çohet. Pa i thon edhe ky, nuk i tregoj se kush ishte, fare ishte njëri i thjesht. E duroi me atë të vetën dhe doli te oborri xhamis. Mbas i mbaroi punën e roja që mbyll dyret dritare të gjitha, edhe i siguroi xhamin objektin, del për jashtë dhe e shef prap për jashtë dhe i thot: "Po këtu thot, prap këtu ti thot. Çomër dil për jashtë se do mbyllet xhamia." Prap duke e përzon. Imagjino, do më thon me të sprovu Allahu xheleshanuhu, okay, uli kokën edhe doli prap duke hec nëpër rrugët e qytetit. Diku aty pranë shef një person që ishte buk pjekës, edhe piqte buk gjithë natën në furrën e tij. I boni përshtypje këtij dietari të madh se ky njeri, imagjino, buk pjekës, subhanallah. Duke pjek buk, lutë gojen edhe përmendte Allahun, subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, astaghfirullah elazim wa etubu ilej. Duke e përmend Allahun, pra duke e madhru Allahun dhe duke kërkuar falje Allahut xheleshanu, dhe lexohet Kur'an, pjesët që ditë nga Kur'ani famlart. U mahnit. Dhe i afrohet dhe i thot: "O vllai im, thot, çof thot që e lëviz gojen shumë, thot, çai duke bë?" I thot: "Përmend Allahun xheleshanu, më ka pa Allahu." Imagjino, thot, duke punu, thot, duke përmend Zotin, thot, më ka fal Allahu xheleshanu shumë. Po ç'ne, thot, që po e përmend Zotin kaq shumë, thot. Ç'ne, thot, kene një raport veçantë me Allahun xheleshanu? Amër vllai im, thot, ti nuk e di, thot, sa i mirë është Allahu me mu. E ndërkohë Allahu xheleshanu po ju them që është i mirë me të gjithë. Thot, sa i mirë është Allahu me mu, thot. Unë, thot, si mos ta përmend Zotin gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë natës dhe gjatë gjithë ditës, edhe mos lidhem shpirtërisht edhe me gjithë zemër me Allahun tim? Pse mos ta bëj, thot? Ndërkohë që për çdo gjë që i lutem ai ma jep, çdo gjë që ja kërkoj Allahu xheleshanu ma plotson. Imagjino, thot, Allahu xheleshanu më ka nejt pranë, thot, me nimin e tij për çdo lloj gjëje, thot. Është me mua, e si mos ta kujtoj, e si mos lidhem me Allahun xheleshanu? Atëherë u kënaq shumë Imam Ahmedi. I thot, vetëm i lutje, thot, ja kom bo Allahu xheleshanuhu, ja bëj shpesh, po nuk ma ka plotsu akoma, nuk e di. Ndofta, thot, është mërzit Zoti me mu, thot, që s'ma ka pranu këtë lutje, thot, se gjithë tjerat mi ka pranu Allahu xheleshanuhu. Qa lutje, thot, thot, a mund ma të regosh? I thot, i lutem Allahu xheleshanuhu shpesh, thot, edhe me kom ngulje, që të ma mundsoj i her të atakoj i her djetarin e madhi Imam Ahmedin, thot, të atakoj një jetën time vetëm i her. Imaginoj, kishte e ondër. Po Allahu xheleshanu nuk e dip se s'ma plotso. Preket shumë Imam Ahmedi dhe i thot: "O vllai im, thot, o vllai im, thot, aty rri i qetë, thot, se ta ka pranu Allahu xheleshanu edhe këtë lutje." Dhe thot, aty e kuptova, thot, se ishte lutja këti ajo që më dzirte nga xhamia mu, thot, e nuk ishte roja i cili më dzirte nga xhamia. Pra kushdo në punën e ti, në pozicionin që ka, në pozitën shoqërore që ka, mund të jetë i dashur i Allahut dhe mund të bëhet njëri i mirë dhe i begat. Vllai im, mundohu ta kufizosh pasionin edhe epshin tac në dynja, do më thënë edhe dehjen nga dynja, e mundohu ta kufizosh edhe ta rush, ka për të të pa Allahu. Në qovë se merë diçka vesh se Allahu kërkon për te, mundohu ta bësh sa të kesh mundësi. Qovë se digjon që Allahu xheleshanu diçka e ka ndalu, mundohu të largosh sa të kesh mundësi. Dhe në qovë se vllai im dëgjon diçka e cila nuk takon ty me umor dhe nuk është prej punve që të përkasin ty, largohu me njëherë, mos i futu hundët aty ku s'takon, dhe do të të shofi Allahu xheleshanu, do të jesh i dashur i Allahut me lejen e Zotit. E lust madhin Zot na faljet, na mëshiroj. Amin. Inna Allahe munu bil adi wal ihsani wa ita idhin kurba u jenhani il fahshai wal munkeri wal bagh ja idhukum laallakum të dhekkerun wa aqimis salah. Zotit underoh. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.